kemi trashëguar një polici të lodhur dhe shumë të lodhur në të gjitha aspektet. Por ama, këto 6 muaj janë prova më sigurt se njerëzit në policinë e shtetit janë të gatshëm për këtë luftë. Se njerëzit në policinë e shtetit janë aty dhe se nëse deri dje policia e shtetit ishte në një varësi fatale ndaj krimit, kjo nuk ishte përgjegjësia e atyre që në të gjithë territorin e Shqipërisë jetojnë përmes punës si punonjës policie. Po përgjegjësia e një sistemi të ngritur mbi bashkëfaqësinë me krimin. Përgjegjësia e një sistemi të ngritur mbi ndarjen e këtij populli në dy kategori. Në kategorinë e të fortëve të paprekshëmve, në kategorinë e atyre që me një imunitet ministri apo deputeti mund ta parkojnë makinën ku duan dhe nuk marrin jo vetëm asnjë lloj gjobe, po përkundrazi, marrin dhe nderimin e policit rrugor dhe pastaj populli i zakonshëm që paguan qimet e kokës dhe nuk merr as shërbimin më të vogël. Kjo ishte situata. Sot është ndryshe.